Yeah. Vas-y, boom. Montre-leur comme il faut faire. L'aura plus la merde, il est temps que je sorte ma haine. Dans l'audi à fond sur les deux dames. En bas, chez ton phare éteint. Dans le coffre, on passe la douane. Je veux bien te présenter quelqu'un. Tu fais l'ancien, mais t'es personne. Je te rafraîchis, hein. Et tu as l'air, tu as l'air, tu as l'air, tu as l'air. Tu t'as acheté un petit anis, t'es beau. Du tri musica, shqip edhe me francisht, mi përzi. Dhe unë po kam qef me bo një video edhe një klip gjysën Zvicër edhe gjysën Kosovë. E, a jetë mujtë me bo? Jam të mujtë, po, në që njësë mas por me bo instrumentalin, edhe. Nuk ki probleme financiare për mi pagu këto sene këto gjona? Jo, pse ku ba në me, kanë qenë një vend që mu me shku edhe me kënu papare, edhe. Okay. Një studio, edhe. Për me kënu papare, po, apo? Po. Dhe klipet të ashtë që dhe me bo? Klipet, me pare, po, këto klipet janë me pare. Kanë janë me shëkt, me shëkt këtë ja jopë me pak. Po, onë jopë ma shumë të si s'moj me regullu këtë, shëkt të më një mujnë. Ado qështo, kapak. Tu po nuk... Isha të mëndu me ashtu, po... Adi, këtë djallë... Ej, ma e mëndë që kjo ka me dhezë. Kjo ka me konë po. Shumë i fuqishëm ma vonë, se ka talentin. Me se vazhdojnë po, qështu. Po, fjalla, përveç se unë për e supportojnë e mision, mu më shkon menja edhe qëto kamera me avonë me gjiru me to, më va, me bo videoklipin e kretë mi bo kjo me to. Bums, hajde, futja i a kapela këtu, se kje talentin. Këndon a diçka. Hajde, Luqk. Okay. Por një ofër të e shtu se nështë ashtë kaj viral edhe me ty. Hajde, me mban të famë shumë. Okay. Hajde. Yeah. Vas-y, boom. Montre-leur comme il faut faire. L'aura plus la merde, il est temps que je sorte ma haine. Dans l'audi à fond sur les deux dames. En bas, chez ton phare éteint. Dans le coffre, on passe la douane. Je veux bien te présenter quelqu'un. Tu fais l'ancien, mais t'es personne. Je te rafraîchis, hein. Goûte la bastos. Yeah. Relax. Relax. Aha, relax. Ole mjekën, që? Aha. Ole, Luqk, që ka jem. Që kjo është bumësi që kena me shku në diskoteka. Në gjitha diskotekat në Zvicër, në Europë, në Kosovë, në Shqipëri, në ku do që ka, në Maqedoni Veriore, ku ka shqiptar, do shkojmë tek bumësi në mbrëmjet që do në organizojnë kjo. A kemi na full, bro? Gjithë. Prej me? Gjithë, pasha Allah, nuk moja nuk jam që sinë. E ti Allah, hitërujt, hajdeve Luqk, që ka jem këtu. Hajde me zajmë, rejmë jeti. Instagramin, TikTokun, ku mund me të bo follow? Instagramin e kam... Vesh dhe sekundë, vesh dhe të këshirë më stabilë. Vesh dhe kise, për imen, se nështë e këna harruë. Edhe... Se jonë bo, jonë dhe fake të dreshje, për i gjelim dhe ka një rezervë me pas edhe... Në zihem. Instagramin e kam booms.10. Booms me 2 O. Halo, që ashtu së kërë ki pas, booms pik 10, ove? Booms me 2 O. Se pas këndryshme, B-O-O. M-S pik 10. Ej, kështu e mërë dhe jërë mirë se po nga nga për në dishtë. Ej, bom s'pik dhe ikë. A, dënë, që i ka më shumë a djemë me të për tjilë? Kejtë. Okej. Ma shumë ko, ma shumë të anjën e jam. Okej. Ki fa? Po fulli me montajin shtash. Ma nëzjerë dhe në cept ekranit, lutëm, bom s'pik dhe t'lutëm kif. E kje këtë kërkes prej meje, ma lërë në cept ekranit, bom s'pik dhe E, për shkjo është problemi tash, me e të shofë edhe jonë. B-U, B-U. Ja, me e të shofë që t'japim cak të kife, se du me të nëzirë në ekran me t'i shtu të follow, sa. Atëherë, bums, kur themi bums, kife ka B-O-O-M-S-P-I-K-V-E-T. Pra, B me 2 O, bums.